nga blerja e votës dhe përdorimi teknikave qoftë ligjore apo administrative, si ndryshimi kodit apo mbyllje kufirit me Greqinë. Provat individuale të kapura dhe dokumentuara, që do të publikohen së afërmi, vetëm sa e provojnë fenomenin. Çdo provë duhet të ndëshkohet sipas ligjit. Dua të falenderoj OSBE-n që ka dhënë zë këtyre shkeljeve flagrante të procesit dhe ka rikonfirmuar cilësisht çdo akuzë dhe pretendim të opozitës. Por betejë ligjore nuk mund dhe as duhet të shërbejë për radikalizim politik. Çdo tensionim është i qëllimshëm. Nuk i shërben interesit të demokratëve dhe as interesit shqiptarëve mbarë. Dhe kërkon të blindoj portën para PD-s. Barikada para portës, nga ku Lulzim Basha u betua se nuk dorëzohet, është e tepërt. Kërkoj mirëkuptimin e të gjithë anëtarëve të Partisë Demokratike, që janë të stresuar nga lodhja, të hutuar nga pritshmëritë pa realizuara, të trishtuar nga humbja. Jam këtu për të rikonfirmuar edhe njerë vendimin tim për të kandiduar për kryetar të Partisë Demokratike. Jam këtu për t'i kërkuar edhe njëherë Lulzim Bashës dorëheqjen. Projekti i ekipit ti u provuaj pa aft për të prodhuar fitore për demokratët. Si i tillë ka shteruar dhe nuk jep më opcion për të ardhmen. E kemi mbështetur dhe e kam mbështetur me vetmohim. E theksoj me vetmohim për të na drejtuar në fitore. Nuk ja doli, nuk diti, nuk qe i zoti, dështoj. Sot të gjithë mund të gjejmë justifikime për dështimin, por jo faktin që jemi para 4 vjet dhe 4 muaj në opozit. Dhe nuk dim se ç'na pret në fund. Sot, kush thërret Rama ik, nuk mund të thras Bashari. Vjedhja e Ramës nuk mund të jetë alibi për dështimin e Bashës, dhe dështimi i Bashës nuk mund të jetë alibi për të mos luftuar Ramën. Këtë deklaratë të parë, në këtë udhtim që kam nisur, dëshiroja ta bëja në mjediset e Partisë Demokratike, kam kërkuar mirëkuptimin e zyrës shtypit për të koordinuar nga aspekti administrativ në cilësinë anëtarit kryesisë, minimalisht hapësirat apo mjediset ku mund të komunikohet, sepse nuk dua të hyj në partinë time vjedhurazi as me të shtyra, por si njëri që ka hapësirën e vetë në një parti të lirisë, në një shtëpi të lirisë.